Kryesia e Partisë së Lirisë propozoi që përveç se votë besimit të gjithë anëtarëve të kryesisë që janë aktualisht, të hedhin votim për anëtar të rinj të kryesisë politike edhe emrat si më poshtë. 1. Mirvete Asqeri, anëtare Komitetit Drejtues Kombëtar Bankiere, njëkohësisht edhe kandidate për zëvendës presidente. 2. Atiratik Hoxha, antar i Komitetit Drejtues Kombëtar dhe sekretar për sportet, jurist. 3. Ana Xhidia, antar i Komitetit Drejtues Kombëtar, analiste finance. Besnik Jakaj, antar i Komitetit Drejtues Kombëtar, mjek në kryeqytet. Fationa Selimaj, antare Komitet Drejtues Kombëtar, kryetare e Partisë Lirisë Fusharës, juriste. Erisilda Hoxha, antare Komitet Drejtues Kombëtar, kryetare e Partisë Lirisë Kuçov. Brunilda Salaj, antare e Komitet Drejtues Kombëtar, mësuese Tiranë. Pegjola Toro, antare e Komitet Drejtues Kombëtar dhe këshilltare, inxhiniere hidroteknike, Bashkia Roskovec. Denis Hidri, antare Komitetit Drejtues Kombëtar, si përmarës dhe administrator. Partia Liris ka vendosë të propozojë Komitetit Drejtues, pra kryesia e Partisë Liris, gjithashtu edhe për 4 zëvendës sekretar të përgjithshëm, të cilët do të jenë në mbështetje të sekretarit përgjithshëm të presidentit dhe zëvendës presidentet, të cilët janë 1. Silva Caka, Brunilda Gjiu, Angela Shenaj, Bedri Merori, kryesia e Partisë Liris. Gjithashtu, vendosi t'i propozoj Komiteti Drejtues Kombëtar votimin anëtarëve të kryesisë aktuale për të formuar kryesin politike të Partisë Lirisë.